Vedeta. Vedeta? După mine, după mine. Dini se keni hin kuçën ju? A kuçën e shuat, vetë. Se ma kuarën kuçë ke hinë shuat. Po si hinë, a bëtë e pa të shuat në kuçën? Se unë këto i luj lopët, kë boj unë këto, për komunikacion jem. Po ku kje fakt? Te i kje në të kuçë. A kje fakt? Ku unë fakt? Kajke? Po që të qëtë pash? A ma krejt unë ka erda, këndi e të kishke? Këndi e erda unë të pash, atë ke semafori. Ke semafori të pash, e ne jetë. Ka si sesa. Te e di që kam bagaj, për shumë. Gjiki e për në bagaj. Si e di që kam? Po në gjiki. Gjishë në kam bagaj, në kam vra. Bile, bile, me kje që e di që jam, pishtollin në kam fjurë. Qit? Po. Gjishë në ke vra? Në kam vra, së, në bagaj, në dajtë e pa. Alo, zotin inspektor, kemi një rast shumë të rëndësishëm këtu në qendër Tetovës, ju lutem të vini sa më shpejt. Po, po, është shumë i rëndësishëm. Po, në qendër Tetovës këtu. Okej, okej. Po, shoq? Po, taj. Po, aj. Taj, ma, gjithë ditën du mbash. Po, da, vëllaj, se kemi punë, hala. Po, falë punë, e, sa se 5-8 temperatura taj dhe të presë une. Kada, kada, ale. Ka pun që të vejnë ato më të mdite dhe mirin më veshtë një. Ajde më të mdojnë. Po veli, si thajti, si rashtote, si thaush dhe bëvet. Ti në të ku që në bojnë këm, do të anë, ku ke pata është të gjanë. Dalë bësho që asë ganë. Gjishën dhe ka vraj, gjishën dhe ka frumë. Ndaj edhe është rast shumë në cishëm. Gjepre ka njërë zdjega. Gjishën dhe ka. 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 Une? Ju, une ja. Gjishën. Ha. Ha për gjepre ke? Se për shëqë. Qile gjepre ke në mëni ja. Çfarë puna bëk top? Po ky zotri tha se ka gjishin këtu e ka vrarë. A më ka ka në pistolën atë e ka në te fjokë parë. Ju keni pistolën fjokë. Ka si parë. Gargo vani, gargo, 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 gargo. Dhe ai tha çashtu. Dilni atje. Vjen. Çfarë puna me pistollin? Po ky tha gjishën e ka atë vramë dhe pistollin e ka atë. Pistolli nuk ishte në fjok. Ku i diun? Ti tha çashtu. Shtaj çfarë puna? Me taj e kom, çfarë puna? Pse më pronoj kot? Pune, a e di gjithë ato angazhime kimin në polici i mrenda? A di sa vjedhje bon të to? Zotin inspektor... I lash punët vit shot njërë të vdekat në gepek. Zotin inspektor, unë ndalova se kështë hinë të kuqë. Ti vend të zëjmë. Më t'i shtashtë në kuqë ku me i. Po ke hibe va. Shamre në vetë, s'kam të beshët të do e shovish. Këta. Kërgojmë falje. Ove në aqa, kërgojmë falje. Të bjetë dokumentat. Vini me vlatë shumë i lejtë shpa. Po hinë me vlatë, që anë t'hinë. Si t'am shëllë unë e dera, njëm kini shqetësar. Kërgjë vile dera, në shpes. Ove në dera. Kalon i lana që anë. Kalon shi më erë, zotë një. Polic, nësë të. Qërë ke kjo punë? Se ti, zotë një inspektor, unë i ndale si ishtë në të kuqen. Qërë ke kjo i maskara lëkë shumë, a zinë mare. Ki gjoja në regulli kishtë. Vetë ashtu kujti unë. Në dhe vefta i rëmbe? A di sa punë të rondave ku mlonë polici i mrenda? A vjedhje, a vrasje, a përdhunime? Kinë në krajnë e polici i stonjën. E në të mirëna me të zajebat në njërzive. Në jesëm në ratë dimna e në polici. Hesë mërshë. Idiot.